Në emisionin e tij, propagandisti i Putinit Vladimir Solovjov e krahasoi kancelarin gjerman Olaf Scholz me diktatorin Adolf Hitler. Ai thjesht dëshiron të jetë si idhulli i tij, tha moderatori rus. Sipas tij, Scholz është i çmendur. Agitacion pashije kundër kancelarit ton, e përshkruan prestigjioza gjermane Bild këtë deklarat. Solovjov vazhdimisht kalon mes gjermanishtes ruse dhe stereotipeve naziste gjatë performancës së tij të çmendur. Me një rrët rotulluar dhe pothuajse duke bërtit, ai imitoi Hitlerin. Po, po, tanket gjermane, zoti Scholz, shumë mirë, u shpre moderatori. Të njëjtën Scholz ndoqi programin e trajnimit për ushtarët Ukrainas në tankun antiaeror Gepard në Putlos dhe gjithashtu u ngjit në një tank kundërajror Gepard. Gjermania dëshiron të dorëzojë gjithsej 30 prej tyre në Ukrainë. Solovjov i shfrytëzoi imazhet i vendosi pranë njëri tjetrit në një kontekst të drejtpërdrejt. Majtas Adolf Hitler, djathtas Olaf Scholz. Sipas Bild, ky është pretendimi pabesueshëm, ndërkohë Vladimir Solovjov tha se Scholz u ngjit në tank për të imituar Hitlerin, idhullin e tij me mustaqe për të festuar modelin e tij. Më pas moderatori, duke u drejtuar gjermanistëve, tha se jam kurioz, a e konsiderojnë tani gjermanët Ukrainën si komisariatin e Rajhut Lindor? Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.